takimin nisim me heqin e pikave nga rendi ditës për zgjedhjet në veri. Për këtë ndryshim në mbledhjen e rregullt të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të ajnit në kërkoi llogari për faqësuesi PDK-s Ilir Gashi. Kjo ka kritika për ushtruesit e detyrës së kryetarëve të komisioneve komunale zgjedhore atje. Akoma nuk kanë asnjë çase dhe asnjë kontakt me komunat përkatëse për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Mbi këtë bazë, ata s'kanë kontaktu asnjë drejtor shkolle për akoma dhe s'posedojnë asnjë informat se a do të lejohet hapja shkollave apo nuk do të lejohet. Kjo nxiti reagimin e të parë të QQZ-s që tha se akoma nuk kanë marrë raport nga ta. Halo, nuk e dim kur gjo, nuk dim, nuk jom ka kuptoj ju ku pideni a kanë komunikim a jo, une nuk jom ka e di. Gashi PDK-s pyeti edhe pse zyrat e KKZ-ve u zhvendosen në përstacione policie, përgjigje i dha sekretari. Vendi më i përshtatshëm për shkak edhe të hapësirës edhe për shkak të elementeve të sigurisë, në bashkëpunim edhe me organet e sigurisë, kemi konstatuar se janë në stacionet e policisë. Shtyrjen e pikave dhe proceseve të tjera i shpjegoi Këshilli i Operacioneve Zgjedhore. I duhet kohë edhe sekretariatit edhe KKZ-ve dhe institucioneve tjera të përfshiran proces. Këtu u bë miratimi i fletvotimeve për zgjedhjet e 23 aprillit dhe certifikimi i votuesve, ku të drejtë vote kanë 45.095 persona.